biseda. Do, duhet të sqarojmë disa gjëra. E para, kompania Wagner nuk është pjesë e establishmentit ushtarak të Rusisë. Pra, dhe si e tillë, nuk mund të konsiderojmë një puç ushtarak, pra që se nuk erdhën ajo, plus që e gjithë vërmtaria e tyre në këto dy ditë nuk i përngjiste asnjë lloj puçi. Dhe edhe në deklaratat e Wagnerit, pra të Prigozhinit, nuk kishte qëllim rrëzimin e pushtetit, marrjen e qeverisë ose çfarë, por thjesht të bënte presion për largimin nga Ministria e Mbrojtjes të Ministrit të Mbrojtjes Shoigu dhe shefit shtabit Grasimov. Për një arsye, përplasja me ta nuk ka filluar në Ukrainë. Përplasja me ta ka filluar në Siri në vitin 2018. Në 24 maj të vitit 2018, forcat e Prigozhinit në Siri, në Konoko, në një rafineri nafte e cila është nën kontrollin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, sulmojnë 40 pjestar të forcave speciale Delta Force të Amerikës që ruajnë këtë pjesë. Dhe pas 4 orë luftimesh, Shtetet Bashkuara të Amerikës i kërkojnë Rusisë që të largojë mbrojtjen ajrore ndaj këtyre në mënyrë që të sulmojnë sepse nuk është. Dhe rusët pranojnë të largojnë mbrojtjen ajrore dhe të artilerisë toksore, duke ndaluar edhe sirianët që po përdorin artilerinë në këtë kohë të mos e përdorin atë, dhe amerikanët përdorin aviacionin për të sulmuar, ku bëhet laf mbi rreth 250 forca Wagner të mbetura të vrara në këtë moment. Dhe prej atij momenti, mohimin që qeveria ruse kishte ndaj Wagner. Prej atij momenti ka filluar përplasja midis Prigozhinit dhe dy këtyre personave kryesor të Ministrisë Mbrojtjes, pra shefit shtabit dhe Gerasimovit. Dhe kjo erdhi duke u skaluar gjatë gjithë këtij procedure, gjatë gjithë luftës të këtij një viti e gjysmë. Pra, ka lindur shumë më herët. Nuk është atëshme, dhe gjithë inati është me këta. Vetëm se ka një gjë, mfal, Gozhaj. Pas fjalimit që mbajti Putin para kombit, të dielën në mëngjes në Mosgaboj apo të shtunë në mëngjes tani më ngatrohen dietët, Prigozhin në rrjetet e tij në Telegram i u drejtua Putinit dhe i tha që zgjodha anën e gabuar. Dhe në një moment kur palët kanë drejtuar pushkët ndaj njëra tjetrës, kuptohet çdo më thënë që zgjodha anën e gabuar. Pra, me fjalimin që bëri Putin, i binde që dhe ai ishte armiku tashmë. Në asnjë rast nuk kemi që palët kanë pasur një konfrontim. I vetmi konfrontimi i palëve është një goditje ajrore. E them në kuptimin figurativ që drejtuan pushkët, sepse ai ndërkohë kishte marrë vendimin që do nisej drejt Moskës. Shikoj vendimi drejt Moskës, pra pasi mori Rostovin, me 8.000 forca, nga 20.000 forca që kanë total, 8.000 forca për të marrë Rostovin, nga këto 3.000 forca, i nisi në drejtim të Moskës dhe në krye tyre 3.000 forca, e vuri themelusin e grupit Wagner, Dimitri Utkin. Dimitri Utkin është themelus i grupit Wagner në vitin 2014 me nofkën Wagner. Kurse komandanti tjetër, i cili drejton trupat Wagner, Anton Lazarov, i cili njifet me nofkën Lotus, nuk mori pjesë në këtë kryengritje. Po qëndroj me trupat të cilat ndodhen në Ukrainë. Në vijat e dyta, pra nuk është, dhe do të theksim që gjatë gjithë kësa njërë, asnjë forcë, asnjë pjestari, forcë ajo nuk është në vijën e parë të frontit, pa janë të rejqër në prapa vijë totalisht. Që pas Bakhmutit. Që pas Bakhmutit, duke mos rezikuar në asnjë moment vijën e frontit për këta arsye. Dhe unë mendoj që kjo është një lojë, midis shërbime sekrete të ushtrisë ruse, për të nxjerrë në pa dhe për të goditur, pra është për luftë politike të brendshme. Shërbimet sekrete janë të gjitha nën kontroll të Putinit, si një ish agent sekret, pra ai s'mund t'i lëshoj ato jashtë njerëzve të cilët i kontrollon, dhe kanë përdorur Prigozhinin, ashtu siç e kanë përdorur gjithë jetën e tyre, gjithë jetën e tij dhe gjithë kohës, për të bërë një lloj rebelimi të tillë, pra një lloj farse të tillë rebeluese, normalisht një farse të tillë në të cilën populli thjesht dhe shumë nuk e kuptojnë, nuk e kuptuan lojë dhe pati edhe një angazhim, një përplasje ushtarake midis forcave të këtij dhe aviacionit të Rusisë, pra i cili erdhi për shkak të bombardimit nga ana e tyre dhe këta ju kundërpërgjigjen, pra kemi një ngjarje të tillë. E gjitha kjo që ndodhi është për të testuar, pra për të forcuar pozitat Putinit totalisht në Rusi dhe në rast duke shohim nga pikpamja europiane, mund të themi që ju cënuan pozitat, por nga pikpamja ruse ju forcuan pozitë për arsye sepse gjithë establishmenti politik, gjithë establishmenti ushtarak, gjithë establishmenti administrativ i Rusisë doli më njëherë në përkraje të Putinit dhe të ruajtjes të kushtetshmërisë, bilesa edhe partitë të opozitës dolën me deklaratë për ruajtjen e kushtetshmërisë ndaj veprimit të këtij. E dyta, kjo ndodh normalisht kur një forcë e tillë kërcënon rendin. Wagneri duhet të shkojë drejt shuarjes për arsye, pra Wagneri rrezikon të shkonte drejt shuarjes për arsye se ligji rus nuk e parashe veprimtarinë e organizatave të tilla para ushtarake në territorin e Rusisë. Derim tashti. Në fakt ishte edhe kërkesa që në një korrika ta gjithë lidhin kontratën me derim tashti kjo ka operuar deri në fund të majit për arsye se pas tetorit, pasi u bë ai referendumi dhe u vendos që këto territore të aneksoheshin
nën Rusinë federale, u vendosë deri në fund të maj duhet bënte kalimi legjitim këtyre territorëve nën Rusinë. Në fund të maj ndodhi edhe përfundimi i luftës në Bakhmut, ku ta e morën qytetin, dhe tash sillet që kjo kompani ose duhet të shuhet ose duhet të zhvendoset diku tjetër. Dhe ku ka vend më të mirë po të zhvendosur sesa në Bielorusi, ku luan tre role njëkohësisht. E para, Putin e çon në Bielorusi me 15.000 forca në mënyrë që të ruaj dhe të garantoj pushtetin e Lukashenkos, pushteti i cili ka disa muaj që po kërcënohet nga opozita bieloruse, e cila është duke stërvitur në Poloni dhe Lituani me forca ushtarake dhe kanë kërcënuar që do të hyjnë për të bërë puç. Pra, si duket Lukashenko nuk ka më besim te elita e tij ushtarake dhe i kërkon një njerëz si Prigozhin, i cili nuk ka ku kthehet më në Rusi. Po pse duhet ta bënte me gjithë këtë marifet? Po nuk kishte si tik të ndryshë. Kur thjesht mund t'i zhvendoste, si që ka quar në Siri, si që ka quar në Afrikën qëndrore, mund t'i qonde dhe... Jemi në një luft, zhvendosja këture trupave, atje, do të kërkonde zhvendosja trupave të NATO-s, në gjithë teritorin e NATO-s, me zhvendosja në sforcave të shti. Presidenti i Lituanis dhe i Letonis të dy kërkuan që NATO duhet cili forca shtes në kufirin me Ukrajin. Pra, efekti është i një. E dyta, me këtë lëvizje, këta arritën të qojnë forca ushtarake në Voronezh. Voronezhi është vetëm 207 km nga Karkivit. Nga Karkivit. Nga Karkivit. Dhe është fronti verior i cili pothuajse është bosh, pra nuk ka atë sasi luftëtarësh, atë sasi të ushtrisë ruse për të mbajtur një front tjetër. Dhe duhej zhvendosja e një ushtrie të tërë dhe u zhvendosën gjithë ato forca ruse, të ushtrisë ruse, të forcave të policisë dhe të forcave të Kadirovit për të bllokuar Prigozhinin në Voronezh dhe pas zhvendosjes atje tashmë nuk dihet se ato ku kanë përfunduar. Pra, janë zhvendosur në afërsitë të frontit. Prandaj mendoj që është e gjitha një lojë, një nga ato lojrat e Rusisë maskerofska për të arritur shumë qëllime. Qëllimet e tjera politike të brendshme janë të mëdha, por edhe qëllimet e shërbimeve sekrete janë totalisht të mëdha.